vazhdimsi në asaj protestë. Me gjithatë kam jo njerëzit e zakonshëm që dalin të flasin për protesta, kam një personazh që sigurisht do të ngacmoj një nerv të caktuar tek shumë prej jush që na ndiqni në këtë moment. Pyetjet që kam në kokë janë të shumta, po që lidhen me të si individ, në fakt më shumë se sa me protestën, në një kontekst të caktuar. E mirë presim me Dorë Trokitje nga shpituaja, me Dimalka, e mirë më gjesë. Si jeni? Mirë se u gjej. Mirë se erdhe. Është kënaqësi me mua që të komunikoj me juve. Kënaqësia është e gjitha jona, zoti Dimalka. Çështja është të hapur për... kryesisht për përgjigjet. jemi dëgjojmë. Jemi dëgjues të mirë në fakt në këtë emision. Megjithatë, kurioziteti kam të shumta. Pian një pjesë janë personale, që lidhen me ju personalisht. Si e gjeni veten në këtë fazë të jetës suaj, në një akt të rezistence kaq të vazhdueshme, kaq të gjatë? Shiko, ndonjëherë gjyqja ime thoshte që edhe zorët grinden me njëra tjetër në barkë. Po, kur ta bëjnë borqë, atëherë ti duhet bësh maksimalen tënde. Unë personalisht kam pasur ëndër të isha pjesë e teatrit kombëtar. Si të tërë, kur ishim student të tërë. Ajo ishte ëndra. Ajo ishte ëndra. Pastaj me shumë sakrifica, me shumë dhimbje, u futa në teatr, gjetë realizova ëndrën time. Se thotë një shkrimtar i madh, besoj do kesh lexuar ndonjë gjë nga ai, Gabriel Garcia Marquez, i cili thotë mos realizimi një ëndre është më rëndë se një vdekje. Më të rëndë se vdekja s'ka, se ikën njeriu dhe nuk kthehet me, jo, thot ai ëndra. Dhe unë kam një ëndër, miku dashur. Unë dua të bëm aktor. E kam ëndër këtë. Do të thuash ti je aktor, po jam aktor. Çfarë do bëj nesër? Përsosmëria nuk arrihet kurrë, hidhu përpjet, plas mu në vend. Unë nuk dua të përsosur. Unë dua të bëm aktor, kaq dua. Dhe nëse Medi Marke nuk është sot aktor, çfarë është? Mundohem të jem njeri. Në kohën që jetojmë neve, është shumë e vështirë për të ngelur njeri, se ke aqë shumë stërkëm qa, sa që nuk i dihet nga të vjen. Tek njeriu që ti mendon që vërtet, po, ky është ai, që unë mund të komunikoj dhe mund të luftoj me të, ai një ditë i ikën dhe e pare punës, e para që bën shan mua. I dashur, jetojmë në një kohë shumë të trazuar. Dhe ruajta e ekuilibrave është shumë e vështirë. Po, kur vjen puna, mua nuk më interesojnë më ekuilibrat, mua intereson ajo që unë kam, i kam vënd dhe tyrë vetës, unë kam një kaos, unë mbroj të atrin komptar, unë dua të atrin, sepse nuk e them unë, e thot që ekspirit e Hamleti, kur është duke mizanskenuar atë që i tregoj fantazma, u thot aktorve që kam bledhur aty, u thot, thonë se dy hajdut në basi pan një qfaqe të atri vajten u dorzuan vetë në polici. Po kjo është të atri, zëbëraj. Pse shpesoni ka shumë kërë Shakespeare dhe këta dy hajdutët në thonjë za do... Ndoshta nuk kam parë shfaqen e dur? Jo, më bakën u dorëzohen vetë në polici. Ata s'këshin parë kur teatrë, fjallë e vjenë. Po, u futën dhe panë atë. Uau, kështu jemi neve? Si këta këtu në s'ke? Pra, detyra e teatrët është të fisnikëroj popullin e vetë. Në që se doftonit Edi Ramu dhe Erion Belieni një shfaqe, të cila shfaqe do iftonit? Ta shihnin. Shiko, asë njerin se më bëjnë pisë teatrin. Asë njerin. Ata nuk kanë lidhje me teatrin. A mendoni se kanë një moment njerëzor ku thonë ndoshta e çuam shumë larg këtë gjën që bëm, këtë përpjekjen, këtë sipërmarrjen? Do kenë një moment, mendoni, në aspektin njerëzor flet. Nga ata? Po. Në qoftë se do ta kishim bërë padashi atë, edhe mund ta thosha këtë që te ti. Po ata e kanë bërë
me një luftë të madhe nga 98-a. Po, Zoti Rama e ka thënë që e ka projekt. Na, që nga 98-a, u atëre pruri një arkitekt francez që doli, uaj, që është kujtë atër, do bjerë, unë dole a shpëtova. Ranë tërmete, asë një cifrë nga teatri. Në vërtet. U shëmbë në shtëpira, për fatkeq të të tjerë, besoj që akoma nuk janë futur, se jo, kremi, janë në... kreministri është i zënë shumë me këto turnet që bënë në për Europë, që diti dy njënë, na që diti dhe neve. Po... Pse u që diti? Po sepse nuk e merë njeri u administratën e tia në Itali, dhe thot, e është i lumëtë që ka takuar administratën. Pak e çuditshme. Kështu funksionojnë gjërat si do ai. Ai është dielli, ai është ajri, ai është lumi, deti, domethënë të elementët e jetesës, ajri, uji, e kupton. Dielli i ka ai. Po na i dha në një çik mirë, pas na i dha prapë. Prapë mirë. Prapë mirë. Zoti Marka, ju keni marrëdhënie pak të çuditshme me qytetarët, duke që keni një marrëdhënie më vete nga gjithë ata që kemi parë të aktivizohen edhe për kauzën e teatrit apo edhe në protestat para bashkisë, ju jeni sigurisht apolitik për te politikës, po a e ndjeni që keni këtë marrëdhënie të veçantë me publikun? Shiko, të sqaroj një gjë njërë, politika, unë nuk... Sigurisht. Unë i hyjte njërzit që po thuaj se urrej politikën dhe partitë. Për një arsye të thjeshtë, se në qofë se njeri u bëhet antar partije, partija e vënë rresht. Dhe po të vurin rresht, do të vash atë që të partija. Sigur. Tani, ajo që mua njerëzit më duhen edhe me respektojnë është kjo. Që unë flas me gojën e tyre, flas me mëndin e tyre, flas me shpirtin e tyre. Unë e di kur i, sepse nisem nga vetja, kur më mungojnë mua gjërat, sigurisht më mungojnë dhe atyre. Dhe këtë që ty e ti e ka konstatuar shumë mirë, e kam me shumic pikërish për këtë. Që unë flasë atë që ndjen ai, jo atë që do ai. Është e thjeshtë. Panoramën e qartë. Megjithatë, ka dhe një pjesë të madhe, le themi, qeveria dhe bashkia e përdorin dhe si kundër argument dhe si provokim. Që ndërkohë që ju protestoni, edhe protestonit, por edhe protestoni aktualisht, kafenet janë plot. A mendoni për ata që nuk i bashkohen protestave, që nuk dalin? Më fal një sekond. Duhet të them një gjë, që Aleanca për mbrojtjen e teatrit, që kur e ka filluar atë protest, kauzën e saj, qëndres. Të qëndresën, nuk ka munguar asnjë ditë dhe unë i përshëndes shumë dhe i kam shumë gjan, ju dua shumë o qëndrestar. Janë, kjo është e padiskutueshme. Luftë e madhe është bërë dhe do bëhet, sepse pata fatkeqësinë e madhe që dhash shfaqje në teatrin e Shakespeare-it. Është ndër çdo aktori në botë. E kupton, nuk luajti Kadir Roshi, Suleman Pitarka, Agim Gjiriaqi, tjerë e tjerë, po luajta unë, më qoj fati. Po. Unë dhe kolegët e mi, të cilët... Al Pacino e sjell akoma Shakespeare në park, në New York. Po sigurisht, shiko, i dashur, neve patëm fatin e matë që në 12, në vitin 12, do bëshin lojnët olimpike në Londër. Dhe këta të prapambeturit, për para lojnëve olimpike, bën olimpiat në Shakespeare-it me 38 vepra në 38 gjuhë të botës. Neve në qoj Shqipja. Shqipja që i ma gjepsi ata që e erdhëm e ndigjuan këtu, drejtori ju artistik i teatrit të Shakespeare-it edhe i ekzekutivi e thamë, që shkjo gjuhë ta që Shakespeare-it ngëllonë në mënyrë magjike. Po, kur vajta atje dhe pashë se që ndote, dru lisi e gjitha, teatri Viktorian, Zhavor ishte plateja, qeli hapur ishte lartë, dhe shteti anglez kishtë nëzirë një ligjë që ndalohet fluturimi helikopterve mbi teatrin e Shakespeare-it se bënxhur dhe mund të bjerë dhe në prish teatrin, jo se do vritet piloti. Ku marim vesh ata? Me këtë frimëzim, unë herë dhe këtu, së mund të lejoja unë që të prish teatri, mundësia i me kakishte. Sigurisht. Dhe unë vazhdoj, unë do të urej të rjetën këtë që quatë Edi Rama. Do e pështiros këtë Erion Velin.
Por nuk prishet teatri o njerëz o të çmendur. Nuk ka mundësi, nuk prishet teatri. Teatri edhe kur është me një sy të mbyllur, i virën ca furka dhe mbahet atje. Ky ka qenë teatri kombëtar i Shqipërisë. Po ishte 84 vjeç. Po pse tani s'ka filluar historia e teatrit? Se nuk ka teatr. Çe mendoni për këto që po bën të turbina në fabrikë atje, në punisht? Po ja, shiko zemrime, ajo, aji nuk është teatr dhe aktorët e din, edhe unë kam luajtur aty një dy herë, betoni kaq. Teatri që ta kuptojnë edhe njerëzit, nuk është sa i bukur është. Teatri është akustika. Ka apo s'ka akustik? Ky arkitekti italian që ta dini me tre fjalë do ta them, në çdo 1 metër gjysmë kishte një kolon betoni 15 me 15. Dhe nuk ishte i mbushur këtu, ishte bosh, ishte me popullit. Kjo ishte edhe për ngroje, edhe për akustik. I kishte menduar. Po, i kishte. Ai ignorant italiani. Me di Malkaj, thatë ëndra juaj ishte edhe sot bëshë të aktorë. Qëfar ëndra shef me di Malkaj një natë para protestave? Ose qëfar ëndra shef? Keni ëndra i shumë të rëzishme? Shiko... Me nga dhënjim, shifni ëndra me nga dhënjim? Me kë? Me nga dhënjim? A jo, shiko, nuk hy të këta, unë edhe personajët i kam karaktere, nuk i kam heronjë, se edhe Shakespeare i thotë, se cili i thotë, drama është një është një pjesë jetë ku se cili luan rolin e tyje, e kupton? Po, dhe unë them, jeta është e përbërë nga karakteret, jo nga herojt. Herojt janë të rastishëm. Ty e një gjama i bam, e ka policia e re, u bë hero. Në që? Karakteri është këtu, pastaj, pak një gurë, e fshe gurin, atë dorën, tak, e kupton? Por jemi në një moment do unë do të tosha tragjik. Neve qeshim të dy. Po është qeshje, po të qikosh me përmëndi, është një qeshje që ka një gjë që është ngrirë në buzën e njërzve. Më vjen keq, e kam thënë, do të them, nuk e përjashtoj vetën, me gjithë se unë jam protestues, po vetën nuk e përjashtoj. Ne jemi një popull që rrimë shtrirë barkas, dhe kalon qeveria me këpuzët e saj të ndyra, fshin në kurizin ton këto që marri në rrugve nga i kanë e nga se kanë. Kur të ngrijemi neve në këm, nuk e di që të ndodhi, po unë ngritëm, nuk i di e nga të këmë, të zidza do të nëzjerin këtyre për të ikur sa më shpejt. Do zoti, u delgjumi që atë temun, barkas. Bëjtë një pyetje banale? Po. Në mëngjesi kemi qef këto lloj pyetjesh kështu se ëndra jam bën vaki dhe dalin. Çfarë do bënte ditën e parë që nuk është më kryeminist Edi Rama ose kryetar bashkie Erjon Veliaj me Di Malkaj? Unë do bënte atë ditë. Shiko. Kjo jo për politik. Jo, s'po flasim për politik, flasim raportin personazh që ju keni me atë si figurë. Patjetër, shiko, në një takim që kemi pasur me doktorin në të 15 kaqi, me intelektualet, nuk pash në një intelektualet aty, po me intelektualet ishte. Po, ashtu ishte në letër. Ishte në letër. Dhe, u bë një pyetje, doktor, do të ndërtosh teatri? Në qovë se do vishë në pushtet, a i ta, teatri do ndërtohet atje ku ishte, dhe si ishte, dhe me lëndën që kishte. Unë jam me doktorin për këta. Oke. Dhe unë qohem nga gjumi me këta, që do betë me teatrin? Se, do thoshte dikush nga anë dhe mija, anë dhe ja që tonë, po ti e hëngre që a i në në dha, i këta një, e këtonë. Po jo se të delë për para ajo, a i plaku që mbilë të një rënjë u liri, bam, bam, dhe vete një djeloshe i thotë, po që bënë? Ja, po mbilë të u liri. Po ku harin të ti, të të ku arrin do ti të marrë shprodhimin e këtia? Jo, i taj, unë vërtet nuk e arrin, po mbollëm për para meje që hëngra unë, tani dëmbjell unë që tani ju.
Me qa fjala, keni kontakt me studentët e kontaktojnë? Për pasere studentët të akademisë? Unë takohem, sidomos kur jam duke punuar, më dohem të... edhe më duan, edhe më, nuk më lënë, edhe më bëjnë pyetje, dhe unë u përgjigjem hapur, ashtu si që ndjej unë, si që përjetoj unë gjërat, jo, si më thonë mua. Sigurisht. Cila është pyetja më e çuditshme që ju ka bërë një aktor i ri? Pyetja që ju ka vënë në pozita, ose e mbani mend? Shiko, nuk më ka bërë njëri një pyetje të tillë, se unë jam i hapur edhe ndofta nuk i lë të më bëjnë atë. Sa vitri? E përgjigjen e bëj vetëm. A kanë ata një ndjeshmëri për teatrin? Shiko tani, ka që kanë në ndjeshmëri, por nuk është që kanë atë ndjeshmërinë time, fjallë si. Vjetë. Ka që kanë. Gjërat kanë ndryshuar shumë në kuptimin që ata nuk një e dhimbje për teatrin. Se nuk kanë luajtur. Se kanë jetuar. Nuk ndje një dhimbje, jo. Atë më kjo është kështu edhe a një tjeta. Jo, nuk ndje një dhimbje. Dhe dhimbje është ajo që njeriu ka me shumicë për një gjë që është i dashuruar me ta. Se, shiko, mblidhen natëm, nxjerrin një ligj shëmbi teatrin. Mblidhen si kukuba, nxjerrin një ligj, edhe shëmbi teatrin. Në periudhën e Henrit të tetë të Anglisë, të Dorit, ishin tek mbretërit të jo të qetë të Anglisë, vetëm martesa bëri shtatë, se do në të djallë dhe asnjëra nuk i bëri, nuk i bëri një djallë. Kishte një klerikun e tia dhe kryetar në gjykatës kushtetuse, një personaj historik i jashtë zakonshëm që është Thomas More. Dhe ky Thomas More në një moment i jetë drejt parlamentit dhe jo mbretit. Dhe i e thret me urgjensë në audiencë, më thua e në qikë parametrin të në për drejtësi. Ky buri mënqër, u mendua në qikë dhe i thotë. Madhëri, unë kam një baba që e dua shumë. Se baba im më ka rritur, më ka edukuar, më ka shkolluar dhe më ka bërë ky që jam. Baba im që më ka rritur, edukuar, më ka shkolluar dhe më ka bërë ky që jam, u ka shërbyrë dhe juve madhëri, se baba i që ka... Ore, nuk kam tirur për babani taj. Dhe kam tirur për parametrit tënë për drejtsin. Ata po bëjë shkëllqesi, taj. Unë kam një baba që e dua shumë, ta. Po si kur ky baba i që unë e dua shumë, të jetë në gjyqë me djallin, dhe djallit të ketë të drejtë, unë i japë të drejtë djallit, ta. Kishe në një? Jo, kjo është histori për të mbyllur, se kam për të vend. Kur nuk do dalin protest me Di Marke? Kur të vdesë. Faleminderit shumë, miqtë dashur. Nesër që jemi në 7:00 me kismet se do duhet të reflektojmë. Faleminderit shumë edhe juve. Edhe unë të falenderoj. U përpoqja. Do të rishihemi shumë shpejt. Miqtë dashur, faleminderit për çdo sy dhe vesh që na keni kushtuar ditën e sotme. Deri nesër, kujdes korrupsionin. Mos vjedhni lekët.